shpjegojmë nga dal. Do të thonë, për infeksionin mas pari duhet dim cilët janë shkaktarët që shkaktojnë. Sa i përket infeksionet e zorëve, si shkaktar mund të janë viruset, bakteriet, parazitet, gjithashtu edhe protozoat. Sa i përket virusëve cilët mas shpeshti e atakojnë zorën, quhen edhe si virus sezonal janë rotavirusi dhe norovirusi. Ata shkaktojnë domethënë një tablo klinike të vrullshme. Sa i përket bakterieve, më shumti fajsohet për infeksion zorëve, salmonella edhe campylobacter. Gjithashtu edhe një bakteri shumë e rrezikshme, Escherichia coli enterohemorrhagica, domethënë që shkakton edhe gjakderë dhe infeksione fulminante. Infeksione tjera, thamë shkaktar tjetër janë parazitet, disa lloje të paraziteve të cilat shkaktojnë infeksionet zorëve, duke u nisë prej Enterobius vermicularis, duke vazhduar me Ascaris, shiriti